Tani, tjetër thashë them që ka qarkulluar ishte ky i familjes mbretërore. Edhe pse ne jemi një republikë, me sa di, po gjithsesi. Kemi një familje mbretërore. Mendova që ka një krizë në këtë martesë mbretërore, nëse ndiqni në Instagram Elia Zaharin po ashtu edhe Princ Lekën, mund të keni vënë re që prej kohësh ata nuk ndiqen më në rrjetet e tyre, pra në akauntet e tyre në Instagram, dhe për më tepër nuk publikojnë foto bashk dhe në ditëlindjen e vajzës së tyre Geraldine ata nuk u shfaqen së bashku. Kjo ka ngritur shumë pikpyetje dhe njerëzit mendojnë që ka një krizë. Llogarit e tyre. Me sa duket Instagrami sot përcakton edhe një marrëdhënie nëse me këtë doja të merreshim një sekondë. Ndjes, është kur ti ndash duhet të duhet bësh unfollow, ta hiqesh. Ose kur bën fjalë, kur nuk po shon shumë mirë bën unfollow. Tani unë mendoj që poston foto me të. Ti e bën unfollow një person kur shpirtërisht emocionalisht ku diun nuk të ngjit më asgjë me atë njeriu dhe nuk është se ke ndonjë dëshirë të madhe të shohësh ç'bën dhe çfarë nuk bën. Po ka në një mënyrë tjetër për shkak ta bësh një mute. Po, ka hide dhe mute patjetër. Po, mos e dish nuk shikon çfarë poston. Po. Dhe mos e marrin vesh gjithë, po themi lukunia e portaleve. Lukunia. Jo, ka një gjë, është dikush që rri edhe ruan se ka bën follow dhe unfollow, kjo është akoma më frikshme. Bëjmë një search, se mbaj mend të ishte Ledri. Ishte Ledri dhe Sara në lajmet javën e kaluar që ndjek se ndjek, po, e gjitha këto gjëra, kështu që nuk e di. Dhe një gëzim, kemi edhe një gëzim. Nuk e dim tani. Në fundjavë. Çfarë kemi? Kolegun ton, tu të Top Channel-it. Mhm. Çka ndodhi? Arion Muça. Po, është një foto, nuk na shpëtoi ne ajo fotoja. Po, është një foto që është fshirë në fakt. Një bebushe. Po, vërtet është fshirë. Që dim sa i vërtet është si lajm. Thuaj nga motra e Arion Muçës, nga Frenci. Me përshëndesim dhe Frencin, se është shumë mirë. Ka nxjerrë një bebushë të vogël. Dhe ka shkruar mirë se erdhe më e vogla e familjes Muça. Okej. Okay. Dhe kjo i bën që të premton që do të jetë gjithmonë krateje. Halla. Motra është halla, bra. Po, normale. Okej, okay. Kështu që i bie që me matematik un mendoj që është baba. Me matematik Arioni nuk dim gjë, nuk dim gjë, nuk është e konfirmuar. Po. Po shpresoj, është lajm shumë i bukur. Pastaj fota është fshir apo jo? Është fshir. Nuk është më. Jo. Ne më ndoshta po bëjmë prova, nuk e dim, nuk e dim. Ne po merremi me FSP me këtë mëngjes. Dinim gjën edhe nëse se do. Duket, nuk është se domethën e bën kështu për 24 orë, do 9 muaj të. Po mirë, po. Piqet në fund. Nuk e bën Arionin edhe i shlutur bashkëria. Por partner pa pyetje, unë jam për Arionin. Po okay, mirë, në rregull, kështu. Nëse është vërtet edhe Arioni është për pap, urime tona. Patjetër, jetë të gjatë, nëse. Bukur. Kështu që po shikojmë me vëmendje sot Shqipëria Live, shikojmë nëse duket si një baba i ri apo duket një sasi gjithmonë.